Banorët e qytetit të Krujës dhe rrethinave po përballen me helmimi masiv. Ata pretendojnë se gjendja e krijuar ka ardhur si pasojë e konsumimit të ujit të kontaminuar, i cili rrjedh nga rrjeti ujësjellësit. Banorët e intervistuar nga Syri televizion thonë se nuk janë ndier mirë dhe rreth 100 qytetarë janë drejtuar spitalit të Krujës për të marrë trajtimin e nevojshëm mjekësor. Bargu mbarova ku. Kur të kanë filluar? Kanë filluar që djegut. Çi partia po djem i thonë më ka dhënë së drejtë. Spitali i Krujës për 2 ditësh ndodhet në kolaps total për shkak të numrit të lartë të personave që paraqiten me shqetësime të ndryshme. Shqetësimet janë kryesisht diarre, të vjella, dhimbje barku, temperaturë, ndërsa të sëmurët janë të moshave të ndryshme, duke filluar nga fëmijët e deri tek të moshuarit. Nga ana e personelit të shëndetit publik janë marrë disa mostra të ujit të rrjetit, të cilat janë dërguar për ekzaminim dhe pritet që përgjigjja të vijë ditën e nesërme. Ndërkohë që në lidhje me këtë situatë alarmante nuk ka pasur asnjë reagim nga ana e bashkisë dhe instancave shtetërore. Kujtojmë se më datë 27 mars të këtij viti, ujësjellësi i Krujës u trumpetua në media nga kryeministri Edi Rama si një investim cilësor i cili do të sigurojë për 17500 banorë jo vetëm furnizim të pandërprerë me ujë të pishëm, por njëkohësisht do të eliminonte humbjet dhe ndotjet e ujit në rrjet.